Faleminderit Ogerta. Kam kënaqësinë që këtë prezantim e hap një nga pedagogët e njohura të Fakultetit Ekonomisë. Të tillë janë shumica e pranishmëve në këtë sallë sipas masave anti-Covid dhe qindra të tjerë që na janë bashkangjitur përmes lidhjes Zoom apo aplikacioneve të tjera, ekspert nga më të mirët që ka Shqipëria, disa ekspert huaj që na kanë ndihmuar po kështu, të cilët dua t'i falenderoj nga zemra për punën e jashtëzakonshme që kanë zhvilluar pothuajse për një vit e gjysmë. Të dashur qytetarë shqiptar, kemi javë që prezantojmë planet e punës që kemi hartuar pas diskutimesh dhe debatesh me këta specialist, ekspert, grupet interesit. Janë plane pune të mirë menduara, të studiuara, nuk janë premtime boshe. Janë përgatitur deri në detaje dhe janë gati të zbatohen me njëherë pasi të fitojmë zgjedhjet. Një kryeministër që nuk i mban angazhimet e tij para qytetarëve, nuk ka të drejtën të kërkojë një mandat tjetër. Ky është angazhimi im ndaj jush. Në vim të shpalosjes programit ton Shqipëria fiton, sot kam kënaqësinë t'ju prezantoj disa nga detajet e planeve tona për të nxitur dhe përmirësuar klimën e biznesit në Shqipëri, si dhe planin për të luftuar korrupsionin. Të dyja këto janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Problemi me kryeministrin Ikje dhe qeverinë e tij është se ata kanë ndështuar në çdo fush për 8 vite me radhë. Problemi është se kryeministri Ikje dhe qeveria e tij janë të korruptuar, se për 8 vite janë kujdesur vetëm për veten e tyre dhe një grusht miq. Kryeministri Ikje dhe ministrat e tij shumë fishuan pasuritë e tyre në vitet e fundit, ndërkohë që ekonomia jonë është shkatërruar, ndërkohë që qytetarët shqiptar janë varfëruar. Prandaj, për ta kthyer Shqipërinë në rrugën e zhvillimit dhe suksesit, për një ekonomi të fortë, për një vend ku ja vlen të bësh biznes, më së pari duhet luftojmë korrupsionin. Dhe këto janë hapat kryesorë. Të largojmë ramën, të godasim korrupsionin jo me fushata, por në mënyrë sistematike, dhe ta kthejmë Shqipërinë në një vend zhvillimi dhe suksesi për të gjithë. Pas 8 viteve të dështimit të ramës, unë jam i vetëdijshëm se kjo nuk do të jetë lehtë, por ne do ta bëjmë së bashku. Siç u tha edhe pak më parë, Shqipëria renditet e 82-ta në botë mes 190 vendesh sipas raportit Doing Business 2020. Një vend ky mjaft i ulët krahasuar me 4 vendet rajonit, ku Maqedonia e Veriut është e 17-ta, Serbia e 44-ta, Malizi 50-ti dhe Kosova e 57-ta. Objektivi ynë është ta fusim Shqipërinë mes 30 vendeve më të mira për raportin Doing Business. Ky është një objektiv kombëtar. Dhe për ta arritur këtë, ne do të ndërmarrim hapat e mëposhtëm. Sot, biznesi shqiptar humb shumë kohë, energji, nerva, me kontrole dhe inspektime. Për më tepër, kontrolet dhe inspektimet nga organet qendrore dhe lokale janë ndër faktorët kryesorë që mbajnë gjallë dhe rëndojnë faturën e korrupsionit. Sot bizneset shpenzojnë ditë të vlefshme pune për këto kontrole dhe inspektime. Ne do të ndryshojmë këtë. Hapi parë do të jetë një moratorium 12 muajsh, pra një vit i tërë gjatë cili do të ndalen gjobat nga organet lokale apo qendrore për bizneset dhe do të reformohet tërësisht sistemi inspektimit. Ne do të ulim dhe do të kufizojmë me ligj edhe numrin e inspektimeve dhe kontroleve ndaj bizneseve. Gjatë një viti nuk do të bëhen më shumë se 10% inspektime apo kontrole të bizneseve. Kjo, si pas shembullit dhe praktikave më të mira europiane. Ne do të ulim mënyrë drastike numrin aktual të gjithë licencave dhe lejeve që jepen sot nga shteti. Për këtë, ne do të aprovojmë me ligjë një listë gjithë përfshirëse të lejeve dhe licencave me qëllimin që asnjë ministër, asnjë zyrtar tjetër i pushtetit qendror apo lokal të mos mund të kërkoj apo të shtoj kërkesa të reja për biznesin. Unë angazhohem të përgjysmojmë afatet ligjore për çdo leje që kërkon vendimarrje shtetërore, nga 60 ditë për lejet midisore të tipit A në vetëm 30 ditë e kështu me radhë. Duke rritur transparencën, eficiencën dhe përgjegjshmërinë e institucioneve shtetërore ndaj qytetarëve, duke investuar në digitalizimin e shërbimeve. Së dyti,
Do të luftojmë për një ekonomi tregu ku nuk sundon monopoli apo oligopoli. Partia Demokratike beson se ekonomia tregut është sistemi i vetëm që mundëson zbatimin e të drejtave themelore të njeriut dhe një ekonomi shkale dhe prosperitet në vend. Ne do të fokusohemi jo vetëm biznesin e madh, që është një faktor i rëndësishëm i ekonomisë, por dhe tek biznesi i vogël dhe i mesëm, që është motori i ekonomisë shqiptare. Tek mbi 100.000 familjet vetëpunësuara në këto biznese që sigurojnë të ardhurat për familjet e tyre në këto sipërmarrje. Ne besojmë tek shtresa e mesme dhe jemi të bindur që ajo është shtylla e zhvillimit ekonomik, por dhe e stabilitetit demokratik të një kombi. Qeverisja e vogël dhe efektive do të jetë në qendër të vëmendjes sonë, menaxhues të zot të taksave të çdo shqiptari për t'i rikthyer ato që meritojnë nga kontributi i tyre në buxhetin e shtetit. Një Shqipëri që fiton është ajo ku të gjithë qytetarët janë barabartë përpara ligjit, njësoj siç janë përpara Zotit. Prandaj do të zbatojmë praktikat mirë njohura ndërkombëtare, gjyqësore, për të luftuar jo vetëm pandëshkushmërinë, si dhe mungesën e përgjegjësive personale në dëmet që janë bërë pasurisë publike. Por siç e përmenda më lart, për t'i përmbushur këto objektiva, ne duhet së pari të godasim në mënyrë sistematike dhe të luftojmë me sukses korrupsionin. Ndaj për këtë qëllim do të ndërmarrim këto hapa thelbësore: transparenca dhe mirë menaxhimi. Çdo vendim i qeverisë do të jetë transparent dhe çdo databazë shtetërore do të jetë publike, duke filluar nga garat publike e deri te regjistri pronës. Transparenca totale dhe digitalizimi do të bëjë të mundur eliminimin e çdo kontaktit panevojshëm me përfaqësues shtetëror. Unë do të publikoj në 100 ditët e para të punës normën e taksave për 4 vite për çdo biznes tuaj dhe vendas, duke ofruar parashikueshmërinë fiskale që gjithë këto vite është shkelur me këmbë dhe ka larguar qindra investitorë dhe mijëra vende pune. Do të eliminoj çdo diskrecion dhe interpretim ligjesh nga zyrtarët dhe ministrat, duke mbledhur legjislacionin fiskal në një kod tatimor të vetëm. Do të eliminoj çdo përjashtim nga ligjet, që sot janë bërë rregull dhe e kanë çuar korrupsionin në Shqipëri në nivelin e kapjes së shtetit. Unë angazhohem të ngrej bordin e transparencës fiskale, një institucion i ri, i pavarur nga qeveria, me emrim nga parlamenti, që do të monitoroj zbatimin e të gjitha politikave fiskale dhe kontrollin e shpenzimeve publike që sot kanë dalë jashtë kontrollit. Së dyti, betejë për një treg të lirë. Angazhohem të krijoj mjedisin më të favorshëm për mbështetjen e biznesit, duke eliminuar koston e korrupsionit dhe duke krijuar një sistem të thjeshtë taksash me një nivel. Kjo do të jetë baza për një sistem të drejtë, të thjeshtë, ku në qendër është individi dhe familja, dhe shteti ka një rol dytësor. Asnjë kontroll tatimor për biznesin e vogël që demonstron pullën fiskale dhe asnjë zyrtar shteti në dyer të bizneseve. Nuk do të lejoj asnjë operator offshore në tendera, gara dhe koncesione. Duke nisur një betejë për të luftuar jo thjesht korrupsionin përmes këtyre praktikave, por dhe luftën ndaj monopolit dhe kontratave abuzive që janë dhënë përmes këtyre skemave. Me një institucion të besueshëm ndërkombëtar, do të kalohet në lup çdo koncesion dhe PPP i dhënë, duke përfshirë një hetim të imtësishëm të çdo kontrate të dhënë këto vite. Nuk do të ketë asnjë garë publike me një operator, me qëllim që të rrisim konkurencën e treg. Asnjë kontratë të republike për ato kompani që nuk kanë përfunduar 70% të punës në kontratat ekzistuese, me qëllim që të zgjerojmë numrin e kompanive dhe të rrisim konkurencën. Së treti, sistemi antikorrupsion si vullnet politik. Unë angazhohem për ngritjen e menjëhershme të agjensisë kundër korrupsionit, e cila do të koordinoj përpjekjet tona për të luftuar korrupsionin në çdo qelizë, duke përgatitur edhe dosjet korruptive që do të dorëzohen drejtësisë për ato subjekte që janë identifikuar në akte korruptive.
Zbatimi i ligjit antimafia dhe parimeve të tij, edhe për aferat korruptive, duke zbatuar të njëjtat parime, edhe për asetet që janë vendosur nga praktika korruptive. Vendosjen e detyrueshme të kontrollit për çdo kontratë publike koncesionare, edhe nga zyra e auditit të brendshëm, përveç kontrollit që ushtron institucioni i kontrollit të lartë të shtetit. Këto masa kërkojnë vullnet hekurt. Këto masa kërkojnë vullnet politik, dhe unë kam vendosur luftën ndaj korrupsionit në krye të agendës time dhe angazhohem për të ngritur një sistem që vendos në qendër individin dhe familjen, që ngre pagat dhe rrit pensionet, një sistem që motivon të drejtën, një sistem ku unë si kryeministër nuk do të kem pushtet pa kufizuar, por do të ketë institucione dhe mekanizma që kontrollojnë dhe monitorojnë. Dhe për gjithë ata që pyesin, ku do të gjenden parat? Parat do të gjenden në buxhetin e shtetit, ku përmes këtyre masave çdo vit shqiptarëve do t'ju kursehen kosto të tilla si ajo prej 7.2 miliard euro e korrupsionit në këto 8 vite. Do të eliminojmë çdo barrierë për bizneset. Do të krijojmë një treg me konkurrencë të lirë ku nuk ndërhyn shteti, ku barra e shtetit është e papërfillshme, ku parlamenti nuk do të miratojë më ligje speciale për miq special të kryeministrit. Të dashur bashkëqytetarët e mi, unë e di që ne mund ta zbatojmë këtë plan ashtu siç mund zbatojmë të gjitha planet që kam prezantuar deri tani. E kemi vetë në dorë dhe unë besoj tek fuqia jone për bashkët. Besoj se zbashku mund të fitojmë dhe se do të fitojmë për të mirën e vendit tonë. Me 25 prill Rama do të humbë dhe do të fitoj Shqipëria. Ne do të fillojmë me njëherë punën për të cilën ndryshim e shpresë për gjithë shqiptarët. Ju faleminderit shumë.